Mes takimeve të shumta që zhvilloi delegacioni i dërguar nga Parlamenti Evropian, një grup me eurodeputet nuk kanë takuar përfaqësues nga Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit. Për këtë do të diskutojmë tani. Jam në studio me dy përfaqësues të kësaj lëvizje, Alida Karakushi dhe Gjonaj. Mirë se erdhët. Është publikuar në fakt në media një deklaratë e gjatë ku flitet për këtë mos takim mes eurodeputetëve dhe përfaqësuesve të Aleancës. Çfarë ndodhi? Ju e kërkuat një takim të tillë? Atëherë, nëse mund të flasëm i pari, sepse unë kam qenë një nga ata që isha pro, sepse ne jemi grupi madh dhe heterogen, po ta marrësh, edhe brenda një grupi të madh mund të kemi edhe mendime të ndryshme. Unë kam qenë pro që ne të kishim një takim me ta, bilateral apo më madhe se sa bilateral, në panel me shumë të tjerë të ftuar. Kjo ande diskutim, por deri në momentin e fundit ne nuk morëm, ne pritnim fakt që të merrim një ftesë, sepse ne jemi një lëvizje që prej një viti tashmë jemi aty dhe kauza jonë njihet. Dhe biles është bërë aq ndërkombëtare sa vetë Parlamenti Evropian dhe përfaqësues të BE-s kanë ardhur me disa pika të cilat janë manifestuar tek vendimet e mëvonshme të qeverisë të parlamentit. Është ndryshuar ligji i parë që ata kaluan në parlament, u ndryshua pikërisht për insistimit ton dhe për ngritjes në nivelin evropian, që e kthyen dhe pastaj u ri bë sipas atyre, pra u ri amendua, por në fakt ishte gjithsesi e paligjshme, kalimi për herë dytë, por kauza jonë ka kaluar në këtë nivel. Dhe pikërisht për këtë arsye ne menduam që po do të ishim. Çfarë ndodhi me eurodeputetët dhe pse mungoi një takim me përfaqësues të Aleancës për teatrin? Edhe një herë ju lutem, për shkak se e shkëputëm këtë përgjigjen tuaj. Po, që t'i bie më shkurt. Atëherë ne nuk morëm një ftesë dhe vendosëm me që e mësuam agjendën e tyre dhe që kishte një takim me antarë shoqërisë civile, por pa përmendur emra. Dërguam një letër të hapur dhe email, mos gabojmë, po e kemi dhe publikuar në anglisht edhe në shqip, që i kërkonim të ishim pjesë e këtij diskutimi. Pra, nëse ne jemi ajo kas që jemi që unë e përmendëm më parë, me ato meritat që nuk po dua t'i përsëris më, atëherë ne menduam që po ne mund të ishim dhe duhet të ishim pjesë e kësaj tryeze. Për të pas ata nëse kishin ardhur për të marrë një pasqyrë shumë të gjerë të opinionit publik në lidhje me situatën e jashtëzakonshme, mendoj unë, atëherë duhet ishin të gjithë palë dhe ku më shumë se sa një kauzë që ka treguar, domethënë qytetari, ka treguar rezistencë ndaj pushtetit dhe ka treguar që po dita çoj deri në nivelet larta, siç thash që është dërguar deri në nivelet më të larta të Bashkimit Evropian dhe prej kësaj ne kemi marrë dhe feedback pozitiv për atë moment. Pavarësisht se ne kemi kritika të tjera, unë mendoj që Evropa nuk e çoi deri në momentin që duhet ta kishte ndaluar këtë pushtet dhe parlamenti të votonte në mënyrë të njëanshme për thyrjen e Kushtetutës së Shqipërisë, që e thyen 2 herë. Ata thjesht ta menduan pas letrës së Bashkimit Evropian, thjesht ta menduan dhe e rifutën si një diçka si një ligj që mund ta mendoj, por në fakt ligji duhet të ishte rrëzuar dhe pastaj duhet të ishte hapur procesi nga e para. Let mos i hym thellë kësaj, po kjo ishte kërkesa. Pritëm, nuk kishte asnjë reagim dhe dolëm me një deklaratë pas takimeve që ne morëm vesh që po ishte bërë. Nuk po i hym analizës se kush si qysh, sepse s'kemi tagër ne që të themi kush mund të ishte aty, por realisht të vjen keq që shef organizata të caktuara që janë OJF zyrtare dhe ne mendojmë që nuk duhet të jetë thjesht ky kriter që je një organizatë zyrtare që merr fonde nga sidomos fonde nga Bashkimi Evropian ose nga ambasadat e caktuara të atashuara në Shqipëri, që të marrësh pjesë me zyrtarët e Bashkimit Evropian. Ne mendojmë që kjo ishte. Domethënë, nga gjithë transparenca që u bë më vonë, se nuk u bë afare transparencë më para, ku ishte, po nga që u mësua se kush ishte, u pa që shumica e tyre absolute ishin nga OJF që marrin fonde nga Bashkimi Evropian. Dhe kjo na lën realisht një shije të hidhur dhe dyshime se si bëhen këto takime. Ke diçka? Po, atëherë në fakt unë doja të shtoja të fjalës së Martinit edhe diçka tjetër. Vërtet kauza e teatrit ka denoncuar thyrjen e Kushtetutës që në fillim të saj, por nëse marrin parasysh edhe dinamikat e tjera në atë shesh të teatrit, ku mbohet çdo ditë, çdo mbrëmje, shqetësimet primare që ka kjo shoqëri sot. Aty është folur për mjedisin, për ndotjen e mjedisit, aty është folur për gjendjen e arsimit, aty është folur
për mënyrën se si operon ajo e ashtu quajtara shoqëri civile. Pra, a mund të flasim sot për një lëvizje më dinamike në kuadër të shoqërisë civile, sesa vetë kjo lëvizje e cila e zëvendësoi pra OJF-ra dhe misionet e tyre të munguara në shoqërinë shqiptare, me qytetarë që reagojnë, me qytetarë që nuk kanë asnjë lloj interesi tjetër përveç se mbrojtjes së publikës. Dhe këtu shohim se si në fakt përfaqësues të Parlamentit Evropian, pra nuk janë të mosdoshmërisht përfaqësues të asaj që quhet Komisioni Evropian, dhe këtu duhet t'i ndajmë pak këto koncepte, sepse në fakt ndonse ne flasim për Parlament Evropian, ai nuk është një parlament demokratik, aty nuk kalojnë ligje, aty nuk merren vendime për Bashkimin Evropian, aty unë do ta përkufizoja më shumë këtë Parlamentin Evropian si një OJF më vete. Pra, biles një OJF më vete, e cila kalon konventa për vendet kandidate, por që nuk merr dot pra vendime, më saktë për pilona dhe problemet që kanë demokraci të ndryshme të vendeve anëtare të BE-s, siç mund të jetë Hungaria, Polonia etj. Por nuk ka asnjë lloj vendimare dhe I rikthemi argumentit, nuk u realizua takimi. Me një farë mënyrë neve i mbivlerësuam këta përfaqësues të Parlamentit Evropian që erdhën dje. Dhe në fakt, ndonë se unë isha shumë dakord bashkë me anëtarët e tjerë të grupit operacional të lëvizjes për teatrin, për mbrojtjen e teatrit, duke reflektuar mande sidomos kur u pa e qartë se ata nuk do na e bënin ftesën ne, tash me vetëm mos vallë, po i mbivlerësojmë këta ndërkombëtarët, sepse këtu do të vënë thjesht terminologjia ndërkombëtarët, sikur na vë përpara një, le të themi, kulti që nuk duhet as të diskutohet. Kështu që unë mendoj se në fakt ndonse ata si kriter pra kanë ato që quhen OJF-ra, dhe unë mendoj se shoqëria civile në Shqipëri për fat të keq nuk mund të përfaqësohet nga OJF-rat, jo se dua t'i anatemoj ato, kanë parasysh për shumë një 2-3 organizata që vërtet e bëjnë punën e atyre që quhen shoqëri civile, organizata të tilla, por një pjesë e madhe e këtyre që quhen sot shoqata jo qeveritare, janë kthyer në ato që quhen projekt orientuese, pra të orientuara ndaj projekteve të veçanta. Dhe biles kemi parë dhe skandale të tipit ku vetë institucionet si Ministria e Arsimit bëjnë tendera të hapura për të prodhuar akte nënligjore duke ftuar këto OJF-ra. Pra, ndërkohë që termi klasik i shoqërisë civile është ajo forcë e shoqërisë e cila përbëhet nga njerëz, nga mendimtar që e çojnë para shoqërinë duke u bërë një monitoruese e vazhdueshme dhe kritike ndaj pushtetit, këtu në Shqipëri në fakt shumë shoqata të shoqërisë civile flen në krevat me pushtetin. Dhe biles duhet t'ju kujtoj njëkohësisht se kemi shumë shoqata të shoqërisë civile që japin çmime transparence për bashki të ndryshme, por vetë nuk janë transparente. Pra ti hapesh dhe shikon që ato nuk janë transparente, nuk deklarojnë fondet që marrin, nuk deklarojnë zëret e ndryshme. Dhe maksimumi që bëjnë transparencën asimetrike, që do thotë u japin një lloj llogarie donatorëve, por nuk lidhen me shoqëritë, dhe kjo pastaj pse jo e kupton, e shpjegon shumë mirë edhe qasjen mosbesuese të vetë shoqërisë shqiptare, një pjesë të mirë ndaj këtyre shoqatave jo qeveritare. Dhe në rastin konkret, unë mendoj se pavarësisht, le të themi, mosmarrjes së ftesës nga këta zyrtar të Parlamentit Evropian, unë prapë them lëvizja për mbrojtjen e teatrit, e cila tani ka tejkaluar teatrin dhe e cila vijon me këmbgulje këtë betejë, derisa këto godina të restaurohen, derisa teatri kombëtar të bëhet prapë funksional dhe derisa ai të mbrohet me ligj, mendoj se po e kryen në mënyrë shumë produktive vetë misionin e saj, jo thjesht për këtë kauzë, por duke emancipuar shoqërinë shqiptare. Nëse mund ta vazhdoj. Ju jeni në dy qëndrime të ndryshme me sa kuptoj për eurodeputet. Jo, është thjesht nga ana taktike. Besoj që Alida e ka, nuk duhet të japim më shumë kredite se sa, okej, bjem dakord me këtë. Se sa, po ata janë faktor. Tashmë, dëgjoj. Ju mendoni se duhen konsideruar?
Po sepse ne përflasim për real politik, ne përflasim për ëndra. Do më thënë, nëse do ishte një ëndër, Shqipëria do ishte vërtet e pavarur, por në fakt unë mendoj që nuk është e pavarur Shqipëria. Sepse gjithë konjunkturat të tregojnë që Evropa ka vendosur, Amerika ka vendosur në shumë raste të caktuara. Po të marrim, po themi, sepse është një diskutim i gjerë ky, pse janë në blok të huajt, ndërkombëtarët, duke filluar nga BE-ja, ambasadat amerikane, të gjitha ambasadat e huaj janë në blok kundra opozitës, kundra vendimit për të djegur mandatet. Kjo nuk është hera e parë. Ky është qëndrim konstant i të gjithë faktorëve ndërkombëtar. Pavarësisht cili është në qeveri. Pavarësisht, ke rastin 2009, kur Partia Socialiste pas zgjedhjeve të 2009-s, zgjedhje parlamentare, vendosi që t'i bojkotonte parlamentin dhe hapi një çadër mes bulevardit, e dim. Mbi 3 muaj kanë çndruar të biles, ka pasur një grevorie. Nuk janë të rëndësishëm ndërkombëtarët. Unë po them rasti konkret i këtyre deputetëve të Parlamentit Evropian, nuk është, le të themi, nuk ka rëndësinë e ndërkombëtarëve në blok në sensin ku ose e kupton ambasada amerikane, apo kur vjen një deklarat nga vetë BE, janë dy gjëra krejt të ndryshme. Kështu që unë mendoj se patjetër që ata duhen marrë parasysh deri diku, por s'mund të jenë ata që e diagnostifikojnë më mirë, le të themi, problemin e sistemit në Shqipëri se sa që mund të jenë shqiptarët brenda. Dhe unë mendoj se në rastin konkret, se po kalojmë pak nga teatri dhe shoqëria civile, unë mendoj se në rastin konkret është vetë opozita ajo që duhet të bëjë një luftë shumë të fortë për ta pasqyruar sa më bindshëm këtë shqetësim që ekziston, por për fat keq në rastin konkret, unë për shembull me qenë se jam edhe kam punuar dhe si PR për një kompani, unë po shikoja në Twitter sidomos se si kishte kaq shumë deklarata të ndërkombëtarëve, propaganda e pushtetit, dhe po shikoja një opozitë e cila reagonte me shumë vonesë, po them, edhe nga ana e PR-it të saj. Pastaj, unë mendoj se sfida tjetër që është më kryesorja dhe që unë mendoj se për këtë unë do të sugjeroj që opozita ta përqafoj më shumë shqetësinë e shoqërisë saj se sa të bëja nxënësja e shkëlqyer e ndërkombëtarëve. Mos harrojmë se në vitin 1996 FMN-ja e quante zotin Berisha si kampion në reformat që ai kishte ndërmarrë. Dhe çfarë ndodhi më vonë? Ndodhi ajo që ndodhi. Pra, mos i marrin këta ndërkombëtarët si të padiskutueshëm e tjerë. Por opozita sot, për mendimin tim, nëse do vërtet ose do të jetë vërtet e sinqert me qytetarët shqiptar, duhet të artikulojë edhe problemin kaq të madh të kodit zgjedhor që e ka minuar demokracinë në këtë vend. E ka minuar dhe ajo sot ka përballë kriminalësh, një pjesë të mirë të saj në majorancë, pra që kanë lidhje direkte me krimin. Këto besoj janë sfidat kryesore për mendimin tim. Mendoni se situata politike e krijuar në vend do të ndikojë edhe në çështjen e teatrit teksa protesta vjon, pavarësisht se çfarë ndodh dhe pavarësisht se fillojnë nisin protesta të tjera edhe shuhen protesta të tjera. Tani, me që e kape si bisedët momentin që ne kishim kundërshti në një qasje ndaj jo vokacionit evropian ose vokacionit tonë. Kjo tregon se jemi heterogen dhe kemi demokracinë në të them çfarë është në fakt në vetvete aleanca si është krijuar. Ta fillova në fillim që thash është një grup shumë heterogen dhe është krijuar në mars, në shkurt kemi filluar ato negociatat e para, ka qenë një grupim për nesh, në fakt unë, Alida dhe shumë aktivistë të tjerë, që kemi iniciuar një takim me, ka qenë Kastilot Qipi atëherë, i pari që ishte në media kundra shemjes të kërkuam të takonim. Edhe kërkuam të takonim dhe jemi takuar në një kafe të ETC fillimisht dhe pastaj është krijuar një grup më i madh me disa artistë të tjerë. Po për të shtuar, ne përpara se të fillojmë të nisëm, Martinin e njoh tani prej sa 10 vite. Shumë vite. Dhe jemi njohur në kauza, në protesta të organizuara, pra. Kishim një kapital social gjatë animu që ekzistonte dhe kjo pastaj e ndihmoi dhe vetë lëvizjen e teatrit. Ne na ka bashkuar një kauzë e rëndësishme dhe aty janë bashkuar pastaj përveç grupit të parë organizator, po themi dhe individ dhe grupime të ndryshme, por ne as nuk kemi kërkuar ndonjëherë fonde as nga fondacione vendase, entitete vendase apo të huaja dhe kemi refuzuar edhe kur ka pas qasje të caktuara. Dhe ne mendojmë që vërtet kjo është mënyra. Dakor, ne nuk jemi puritan që të mos marrim fonde mbase, po themi nga, unë jam për fonde, nëse do ishin fonde transparente vendase, jo të huaja.
Po gjithsesi, ne mendojmë që kauza shtyhet më mirë kur të gjithë faktorët qëndrojnë fort në kauzën, e kanë seriozisht atë, punojnë me ndershmëri, kanë një rotacion mes tyre për të bërë punët operacionale, po themi edhe sheshin e teatrit që kemi majtur hapur gjithë kohën, aty ne quajmë sheshi demokraci sepse edhe mikrofonin e lëm hapur, ka një rotacion mes nesh, po themi për të mbajtur live streaming që ti e ke mbi 9 muaj rresht, pa ndërprerje, çdo natë. Dhe është një grupim për nesh, po themi Alida është një Ervini Berti të përnaçur që dalin dhe flasin dhe mbajnë diskutimin hapur, por ai mikrofon qarkullon dhe është bërë një aul e demokracisë sepse të gjithë aktivistët tjerë, të gjithë kauzat tjera kanë ardhur aty, kanë shpalosur ato mundësitë e tyre për t'i mbrojtur, e kanë pasur aty mbas edhe me mikrofon, por mbas edhe me PowerPoint e me video, gjatë gjithë kësaj kohe, kështu që si sta Alida më para, ajo është kthyer në një shesh të hapur demokracisë në vend, që Evropa, Bashkimi Evropian, parlamentarët që erdhën duhet ta kishin pikasur. Mos ata vendasit që u kanë bërë ftesa për të ardhur, apo kanë bërë ftesa shoqërisë civile, në mënyrë jo transparente, duhet ta kishin pasur parasysh këtë fakt. Të shtoj vetëm diçka te kjo që përmendi Martini. Në fakt, po ta marrim konkretisht, përfaqësia e delegacionit të BE-s në Shqipëri ka departamente të caktuara. Departamenti mjedisit, po them unë, është një person, zakonisht janë shqiptar, sidomos me kalimin e kohës, meqense Shqipëria ka patur ca burime njerëzore që kanë kapacitetet, dhe janë këta që pastaj përcaktojnë agendat e ndërkombëtarëve. Në rastin konkret e Bashkimit Evropian, se cilët janë aktorët që duhen takuar etj. Më kujtua takimi që ne bëm për kauzën e teatrit me ish ambasadoren Vlizon Vlautin. Dhe në fakt ndodhi një, le të themi, jo incident, po pasi e bëm në takimin tek sheshi i teatrit, dikush, po ja përmend emrin, dikush që ka qef diversionet dhe që ndonjëherë e ftoni dhe ju këtu. Avokati Altin Gjonaj, se kemi shënë live. E kritikoi, domethënë, BE, rasti konkret zonjë Vlautin, edhe meqense kjo ishte në live streaming, dikush ishte mërzitur aty, po ai që ishte mërzitur më shumë ishte një në punës shqiptare e ambasadës, që i kishte ardhur keq pse ne kishim kritikuar Vlautinin. Pra, unë biles ndonjëherë shikoj se këta do t'i quaja zyrtarët shqiptarë në këto lloj organizatash ndonjëherë bëhen më sensitiv se vetë ambasadorja në fjalë, dhe këtu po flasim për një vend që 90% i thotë mbi 90% e ka imazhin pozitiv për BE-n, ndërkohë që ju mund të shikoni në vende të tjera të BE-s, që janë antare tani më, ku skepticizmin dhe mosbesimin ndaj BE-s është shumë i madh, dhe ti nuk e shikon këtë qasjen e cipës kaq të hollë të ndjeshmërisë. Mua më duket se rastin konkret ai shqiptar, unë zua ta paragjykoj, po ai që punon aty, apo ai huaja, se mbasi jam gabim, ka thënë që e di çfarë, këto janë ata që unë i besoj, këta janë ata që më kanë kritikuar edhe. Por megjithatë duhet thënë kjo, gjithsesi takimi me përfaqësuesit e shoqërisë civile që ne pam anë të fotove në Twitter, duket se ishte shumë i vogël, të ftuarit ishin shumë pak. Duket qartë se për mua ishte parë në këtë perspektivë, kur shikon numrin e vogël të atyre që janë ftuar, pa janë atemuar fare, unë mendoj se Birn për shembull po bën një punë shumë të mirë, shoqata të ndryshme studentore apo ambientaliste, ishte shumë i vogël, po nuk mendoj se ata përfaqësojnë shoqërinë civile shqiptare, pa janë atemuar fare ata. Shoqëria civile shqiptare sot më shumë po shprehet pikërisht nëpërmjet atyre që s'kan të bëjnë me shoqatat. Do se unë i kam bërë thirrje atyre vetë që nga sheshi teatrove, që të gjitha këto qindra shoqata që ne kemi në Shqipëri, që nuk ua dëgjojmë zërin ndonjëherë, pse jo të vinë edhe te sheshi teatrit dhe të artikulojnë, le të themi, problemet që ata mendojnë se ka demokracia në Shqipëri, zbatimi i ligjit etj. Por nuk vinë në fakt, nuk vinë. Dhe mbase kjo ndodh edhe sepse vetë BE-ja si dhënëse fondesh, mbase i kushtozon ato në bashkëpunim me aktor lokal qeveritar etj. Por kjo është një temë tjetër. Problemi është se shoqëria civile shqiptare, ajo formale, në fakt nuk ka dhëmb, është thjesht
bën projekte. Të tregon më së miri, ai takim i djeshëm nuk e tregon pararencia e procesit, ose vetë procesi për të ardhur te takim, siç është tash, që është tërësisht jo transparent dhe jo i bërë në formë në dur, që është në të kundërt të principeve të vetë Bashkimit Evropian dhe të Parlamentit Evropian. Po e tregon më shumë rezultati i atij takimi. Çfarë ndodhi? Fiks, domethënë, ka qenë dhe agenda që antarët e shoqërisë civile takoshin të fundit, por ne shpresonim, pa e ditur sepse nuk kishin fare informacion se kush mund të ishte, shpresonim që të paktën të ishin takuar gjithë faktorët politik kanë ato divergjencat e tyre, siç edhe duket, nga qëndrimet e forta antagoniste, pa ma shoqëria civile, nëse ka qenë arsyetimi për të takuar dhe për të marrë një view, pra një shikim ndryshe të situatës, shpresonim që prej asaj të kishte një deklarim ndryshe nga sa ishte shfaqur, sepse deklarimet nuk është se ndryshuan nga qëndrimi parlamentarëve, nga ata që kishin shfaqur ambasadat apo vetë po kishte edhe zëdhënës të Komisionit Evropian më herët që ishin. Pra nuk ndryshoi. Ajo deklarat për mua, për mendimin tim si Martin, ajo ishte skandaloze edhe për arsye që kjo shoqëri civile që u takua me ta nuk influencoi asgjë që ti thot, "Ore, çfarë po ndodh në këtë vend?" Realisht çfarë po ndodh? Se këtë nuk e dim ne, se kemi përmbajtje. Se kanë mbajtur ata? Mua personalisht... Se kanë mbajtur ata, domethënë, anën e... Personalisht nuk më pëlqen fare edhe fakti se këto lloj takimesh bëhen të mbyllura. Po, pikërisht pra. Nëse pse i marrin takimet të hapura, në live stream gjithkohë? Pra, nëse vërtet, se në fundit, çfarë do dëgjonin ata, nëse do ishin transparent në live streamin direkt. Kjo, edhe ky skepticizmi që ne kemi ndaj atyre që mund të ishin aty të ftuar, mund të mos ishte kaq i vrazhd. Pra, ne nuk e dim çfarë është thënë, dhe nuk ka patur, por ama dim të themi se nuk ka patur qasje që të ketë transparencë mbi këtë lloj takimi. Lexohet te deklarata e përbashkët e gjithë parlamentarëve. Unë e kuptoj që takimet me disa figura të politikës shqiptare, si ata që janë pushtet, si ata që janë opozit, mbase detajet të ndryshme mund të jenë konfidenciale, donse unë prapë edhe aty, unë jam gjithmonë pro e transparencës, por ama, në rastin konkret, ku ka një pretendim se është ftuar shoqëria civile të bisedoj me ta, dhe ata nuk është se duhet të mbanin qëndrim, por mundet që thjesht t'i dëgjoni në mënyrë publike, pra, në rastin konkret, kjo mund të ishte reflektuar dhe tek shoqëria shqiptare, Ky është problemi, sepse këta ndërkohë që promovojnë transparencën, mirëqeverisjen, zbatimin e ligjit, në fakt, në vetë mënyrën se si trajtojnë shtetet kandidatet, si tona të rastin konkret, nuk janë transparente dhe nuk është se... Ky quhet trajtimi dy standarde. Pikërisht. Jeni në të linjë tani? Po jo, ne... Ne jemi në gjithë linjë, po në lidhje me ato që ndodhi dje, dhe unë jam me i qasi më drejt për drejt, mbase, dhe them që po ai nuk prodhoi, ajo tryezë e fundit të shoqërisë civile nuk prodhoi asnjë rezultat, sepse nuk mori prodhoi vetëm një rezultat që domethënë u tha se ishin kërcënuar studentët, unë paktën tek deklarata e njëjtë për atyre deputetëve këtë kuptova. Asnjë nga ata profile që ne i mësuam ose që kanë qoftë profile publike, kanë faqe që menaxhojnë, kanë websajte, nuk e ka transmetuar çfarë është e transparencë që the. Absolutisht. Nëse nga deklarata do kishte pasur, po themi, një view, një jo vetëm, por ama i ndanin fotot, pra fotoja kishte rëndësi. Dakor. Takimin, dhe këtu pastaj pse them që konkluzioni është i njëjtë, sepse ata kanë qenë shumë afër mënyrës se si është vetë pushteti gjën. Sepse asnjë nga ata nuk e ka kundërshtuar pikpamjen zyrtare të konferencës shtypit të gjithë parlamentarë, apo jo? Nuk ka pas një reagim. Derisa nuk ka unë për shembull. Nëse do ishin qenë në si aleancë aty dhe do kishin pas parlamentarët një qasje. Ne bëm direkt deklaratën tonë kur dolëm me Vlautinin, e bëm direkt. Sepse është minimumi i mundshëm që ata të thonë, okej, në takimin me shoqërinë civile ne kemi pasur pikpamje të ndryshme me disa nga bashkëbiseduesit. Po në fakt nuk ka pasur sepse nuk kuptohet sikur ata janë thjesht një burim informacioni dhe këta do të ishin veshët.
Dikush raporton dhe komentarët të dyshme. Por ama në momentin ku s'ka pra transparencë, neve pastaj mundet edhe të Nuk është amendësim, unë shoh rezultatin, shoh konferencën e shtypit, shoh gjithë mënyrën se si të gjithë palët e reklamojnë, ato palët që janë dakord me ashtu dhe bie në konkluzion, nuk është amendësim, është konkluzion. Duhet të falenderoj shumë për këtë bisedë interesante. Faleminderit. Shkojmë tani në publicitet, faleminderit për vëmendjen.